çka nëse, çka nëse ndodhë rastisht korrigjimi i kufive? Jo, korrigjimi i kufive nuk mund ndryshohet me rastësi, domethënë kjo është gabim edhe nuk ka logjikë se nuk ndrohen kufit me rastësi. Po. Por kufi, domethënë historikisht janë vendos, qyshën vendos edhe ne jemi dëshmitar për 20 vjet. Po edhe me luft, po nuk e di që ndru kufi, do me thonë kuptimin rasisht, nuk ndrohen kufi rasisht, nuk do të ketë rasisht. Edhe vetë i datori i këtyne ideve, peshojmë që e ka një të reget let, edhe mendoj që shumë mirë e ka tash, do me thonë që po insiston për me arrit një marveshje pache me Serbin, po që nuk është tem tavoline ndrimi ose shkëmbimi i teritorëve. Po çka nëse ndodhë? Do të ketë një luft prap mas luftës? Nuk mundet me ndodhë, nuk mundet me ndodhë, sepse kjo nuk është vullnet i popullit Kosovës. Për me nru, du me thonë, duhet me pasë vullnetin e shumicës. Edhe publik, po sigurisht. Kjo nuk është vullnet individual, du me thonë, nuk ka rëndësi qëfar vullneti komun. Unë e thashë edhe në fillem, ne e shojmë realitetin tonë si shtetë, pambarën, shpallën, me këtë kushtetut, e cila kushtetut garantan, du me thonë, sovranitetin edhe integritetin, du me thonë, në edhe përshkrum edhe sa kilometra katëror është Kosova. Nuk him në eksperimente. Nuk besoj që do të ketë kësi tema është në tavolina në kuptimin zyrtar. Qëtër gjohë është që ka pas për shumë balona në shumë e nërë, po realisht edhe me tonë drejten nuk besoj asë te asun që kemi pa diçka konkrete. Për pas deklarative, nuk kemi pa materiale se këtu bëhet në studime, bëhet analiza, bëhet numri banorve, teritori, sa, ku, qysh, tek, nuk ka pas diçka për pas konferenca për shtypë cilat gjithë kush ka drejt me majtë qëndrimin e vetë. E qka, dëmëllon, nëse...